Duke përdorur drejtësinë për të hequr qafe Belinda Ballukun, Edi Rama provoi edhe një herë se njeriu burracak nuk bëhet trim as kur është në majën e piramidës së pushtetit. Ai e trajtoi zëvendësen e tij, prapa shpinës të së cilës kishte ngrënë dardha, si dëm kolateral, si një e keqe prej së cilës duhet të shpëtonte sa më parë, nga frika se ajo po e merrte me vete, dhe duhej larguar jo nga ai, por kushdo tjetër, me një qëllim të vetëm, shpëtimin e karrikes, pushtetit dhe kokës së vet. Për turpin e tyre, dyshja Rama-Balluku treguan se nuk njohin institucionin e dorëheqjes. Me këtë akt të paprecedent të largimit nga detyra, pra të flakjes si leckë, me vendim gjykate të numrit 2 të qeverisë, sikur të ishte një magaziniere, dhe jo të shkarkimit të saj me propozim të kryeministrit dhe dekretit të presidentit, ashtu siç është emëruar, Edi Rama faktoi se në panik dhe tmerr është i aftë të bëjë gjithçka për t'i shpëtuar ligjit dhe drejtësisë. Kërcënimit, "por as unë do të marr me vete" të Belinda Ballukut, Edi Rama zgjodhi t'i përgjigjej jo duke e shkarkuar apo kërkuar dorëheqjen, siç ia kërkon detyra, parimi, përgjegjësia politike, por me pritë pas shpine. Sot të dy janë të poshtruar, si Rama dhe Balluku, sepse ata janë në qendër të një labirinti krimi e korrupsioni, një rrethi vicioz, ku kokat priten, por sistemi i së keqes qëndron. Partia Demokratike e ka të qartë dhe thekson atë që ka thënë përherë, është Edi Rama, koka e sistemit narkos, dhe pa rënien e tij nuk ndryshon asgjë. Nuk ka alternativë tjetër veç dorëheqjes së Edi Ramës. Kjo është kërkesa jonë dhe kushti i kohës. Kjo e bën misionin e foltores qytetare parlamentare edhe më jetik. Kjo e bën lëvizjen opozitare një kërkesë të kohës. Kjo e bën rrëzimin e narkoqeverisë një domosdoshmëri kombëtare.